2 javë para zgjedhjeve të 11 majit, në Vlorë fushata është mjaft intensive. Kandidatët nga 2 kampet kryesore politike, PS dhe PD, presin që të shënojnë një rezultat befasues, edhe pse në garë do të ndikojnë partitë e vogla. 2 kandidatët Klevis Kaso nga Partia Socialiste dhe Edmond Fetau nga Partia Demokratike flasin për pikat e forta në programet e tyre. Kam disa pika siç janë të rinjtë e këtij qyteti, target grupi të rinjve, duke krijuar startupe për ta. Kam menduar fondi lokal të diasporës, kam menduar dhe turizmin, duke qenë se vi nga fusha e sportit, po jo vetëm. E para është takimi direkt me njerëzit. Takimi ai që rëndom quhet takim der më der. E dyta bazohet në paraqitjen e programit, që besoj që programi i Partisë Demokratike dhe Aleancës për Shqipërinë Madhështore është i vetmi programi i partive politike në Shqipëri. Por çfarë shes secili prej tyre si avantazh ndaj kundërshtarit? Profesori ka bërë zgjedhjen e gabuar, që është i rreshtuar në krahun e një partie, do thosha humbse, për zgjedhjet e 11 majit. Unë kam energjinë e një djali që është angazhuar në shumë fusha të ndryshme në qytetin e Vlorës, si në sport, si në drejtorinë e taksave, po dhe së fundmi si nën kryetar bashkie. Avantazhet e para janë avantazhet politike. Duke qenë se zoti Kaso përfaqëson Partinë Socialiste, e cila prej 12 vjetësh është në pushtet. Unë kam një parim, një thënie që them që problemet nuk mund t'i zgjidhë ai që i shkakton, dhe duke qenë se ai është përfaqësues i Partisë Socialiste që ka 12 vjet, kjo e shikoj si dizavantazhin më të madh të tij. 2 kandidatët kanë edhe një bast për rezultatin e 11 majit. Rezultati 9-3 nuk është thjesht një ëndër ose një premtim elektoral, është shumë i arritshëm në 11 maj. Prandaj unë besoj që rezultati do jetë befasues, unë besoj që barazimi 6-6 do jetë rezultati i qarkut Vlorës.